shpaku, për mua andi jam i shkënjyer. Nështë nuk është kompletuar, nuk më rëmë këtonë që të regoj se nuk jam atje specialist, por dhe i tashti, me thonë drejtën, edhe përsa gjëra që janë kryesore, nuk a jeni i shkënjyer nga shpaku? Pra drejtësia nuk po funksionon si pas atyre thënive të mëparshme. Po? Dhe se tredi, kanabisi për mua është mjaft mirë në qoftë se do legalizohet brenda disa ligjeve, patjetër që ato duhet të jenë një çift forta. Sepse Maqedoninë e keni këtu. E ka legalizuar, po. Dhe i thonë një litër, me qenë se kam patur shkoj dikush për smundje, po. Edhe hajde bleje, po deshe. Pra është të mirë, edhe të njerëzve që vuan, që e ka të nevojshme, për pas kësaj, është edhe të ardhra që vinë, ama, jo legalizim të përgjithshëm, por legalizim farmaceutik.